është vënë në prangë Ariol Halilaj, një nga bashkëpunëtorët kryesor të autorëve të atentatit ndaj prokurorit Arjan Ndoja në autostradën Durrës-Tiranë, ndërkohë që operacioni koduar Shkozeti vijon. Në ngjarjen e ndodhur pas ditën e datës 1 nëntor 2019, mbetën të plagosur 3 persona: Arjan Ndoja, 42 vjeç, prokuror pranë prokurorisë së gjykatës së shkallës së parë Durrës, Aleksander Laho dhe Andi Maloku, shoferi i prokurorit Ndoja, i cili fatkeqësisht ndëroi jetë 6 ditë pas plagosjes në Spitalin Universitar të Traumës. Nga hetimet intensive të kryera nga grupi specialistëve të Departamentit të Policisë Kriminale në mbikëqyrjen e SPAK, ditën e sotme u bë ndalimi dhe kapja e të dyshuarit Ariol Halilaj, 29 vjeç, lindur në Skrapar dhe banues në Durrës. Pista kryesore e hetuesve ishte se 29-vjeçari Halilaj kishte ndihmuar autorët të largoheshin nga vendngjarja pas ditën e atentatit, pasi ata braktisën automjetin me të cilin kryen krimin. Gjykata vendosi masën e sigurisë arrest me burg dhe mbi të rëndon akuza për krahje autorit të krimit e kryer në rrethana cilësore. Ndërkohë, me njëherë pas atentatit të 1 nëntorit, u bë i mundur arrestimi njërit prej autorëve kryesor të dyshuar, shtetasi Redian Raja, 34 vjeç, banues në Nikël të Fush Krujës. Vetëm pak kohë pas ngjarjes, në fshatin Shkafan në Durrës, është gjetur i braktisur një automjet tip Benz, që dyshohet se mund të jetë përdorur nga autorët. Brenda mjetit, u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provave materiale, 2 armë zjarri, 2 maska, një sasi lëndë djegëse, si dhe sende të tjera, ku dyshimet janë se mund të jenë përdorur gjatë ngjarjes. Policia e shtetit, në ndretimin e SPAK-ut, vjen punën për zbardhjen e plotë të këtij atentati.